Të dashur miq, mos harroni të bëni like, subscribe dhe të lini komentin tuaj në video tona. Si gjithmonë, banori i cili eliminohet nga shtëpia Big Brother VIP ftohet në fan club për t'reguar eksperiencën e tij dhe gjithçka që ka kaluar brenda shtëpisë famshme. Eliminuara e dijshme bashkë me Jonathanin ishte Efi, ku duket se nuk ka patur dhënë përballje të mirë me opinionistën e programit, e cila ditën e sotme ishte pikërisht motra Olta Gixharit. Gazetaria ka treguar haptazi mospëlqimin për ish konkurrente në përputhen, duke ngritur tonin e zërit dhe duke ju kundërvënë në përgjigjet e saj. Gjatë emisionit, vajzat patën edhe një përplasje me njëra tjetrën. Nuk kam nevojë për këshilla, sidomos të tua, ti jam mësuar me një si puna jote atje brenda dhe nuk më duhesh ti, i tha Efi Dhedhes, ndërkohë që ajo po i fliste. Sa ka që banorja u shpresë eliminimi i saj, ishte i pa drejt. Mënyra se si dola nuk ishte fare e këndshme, Dea ishte vetëm një ushtar, nuk e kam me të, normal që e kam me Oltën. Gjithashtu ajo shtoi se kishte dëgjuar të gjitha ofendimet, kërcënimet dhe bisedat e Deas dhe Amosit, gjë të cilat sipas saj nuk janë transmetuar. Nuk më duket normale që jepin gjëra që Luizi thot, ndërkohë që nuk jepin gjëra që flitan për të nga Dea dhe Amos, si për shembull t'i lidhim, t'i djegim dhe gjëra të tilla, dhe japin moral pikërisht atij personi.